fëmijët ishin të doshtën. Çka u vrejt të fëmijët për shembull nëse tenton me ja përkthel kokën atë diçka, nëse nuk të sheh paraprakisht, do ne kishin një farë treme, kështu vetveti që ke pak shqetësuese kur si më thon pak me prek u largoj kjo drejt derisa të shikoj ke krijoj që ti kontaktin me sy fillimisht më ia ofrua të farë miqësinë, mas nej me i fol. Prej vështirësive që ata i tregojnë është që për shkak që detyrohen me ecë me kilometra me siguru ujin dhe ushqimin, është edhe prej shtazëve të ndryshme që i ka domthonë ambienti rreth i tyre. Donë që e konsideronin gjithmonë rrezik për jetën e familjarëve të tyre. Çato kafsht i shohin si rrezik? Po, për shembull prej elefantëve ose luanëve që eventualisht mujnë me u shfaq gjatë rrugës. Keni pas rast me dëgju ndaj historia të sa keni qenë që kanë treguar ndonjë sulmit çtën e kafshëve? Jo diçka konkrete për shkak që edhe kemi qenë numër pak i madh si staf, po edhe jemi mundu shumë mos me jau kërku me i shfaq ato ndjenjat e vështirësive në gjanat e tjera, ata fokusin e kishin veç te gjanat elementare të jetës, nuk kishin kështu ndaj shqetësim që me thonë se janë çmallon edhe njeriu është i adaptohet në çdo rrethon që jeton, se për shembull kur e mendojsha prej Kosovës me po dikon me Shretinës pa shtëpi pa kurrë të jetu, e përjeton më vështirë, po kur shkojsh aty, mas nej edhe i sheh që nuk e ka ndaj farë mërzie, kështu e ka një farë niveli të mëtëris bile. Ato nashta edhe për çështje të sigurisë, ato farkasollat, prej thuprave të marrume, edhe këgjat dyrte ngushta. Edhe unë tentuva me hi njerë të njona ke pak vështirë me u kyç ata qeshin. Thash domthon, a ka situata që këta që ishin me neve. Se ata ma vital, kështu në aspektin shëndetësor. Po shkoj me i pa fotot që na ke dërguar dhe i diskutojmë. Në rregull. Kjo është një shtëpi e zakonshme e një familje në Afrikë. Shtëpi? Po, në çdo kushte jetojnë, në çdo kushte lindin, rriten dhe përfundojnë jeta për shumicën prej tyre. Çaty në pjesëve që na i kemi vizituar, çato fshatrat e thella ku jeton populli i varfër afrikan. Ç'kjo është unë kur ti tha shtëpi me shkopin me shtaga, me thonë të drejten, unë e imaginova një formë, po jo bashkë shto. Edhe mendova paktën më të strukturune. E mendova që ashtu nuk e di pse. Aty dalloheshin, do me thonë, të tilla, disa pak më të avancume që kanë qenë kështu me bolt, me lësht marume. Po. Që kom pak më mirë që u do. Pak më mirë, me thonë. Për ndryshe që kjo është realiteti i tyne. Kur e përmende lindin që aty dhe përfundojnë jetën, tash po më intereson, a kishin pjesë të varrezave apo